Agjencia kundër korrupsionit ka konstatuar se nën kryetari Ferizaj Xhavit Zariqi është në konflikt interesi dhe se rastin e tij e ka adresuar në prokurorinë kompetente. Drejtuesi i AKK-s Hasan Preteni e ka vlerësuar si mëkat të Zariqit faktin se ai derisa mban postin publik si nën kryetari komunës, ka edhe një biznes privat, kooperativa bujqësore Gjiki. Sipas AKK-s Zariqit, i është bërë e ditur se gjatë ushtrimit të funksionit publik si zyrtar i lartë, nuk mund të ushtrojë funksion menaxhues në biznes privat, kjo për faktin se ligji për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik e ndalon një gjë të tillë. Mirë po, një gjë të tillë e mohon i dyti i komunës son me arsyetimin se ai atë biznes e ka slajmëruar që herët, se nuk i kishte shkuar mirë dhe jo sepse është emëruar nën kryetar. Firma të cilën unë kam qenë pronor, nuk ekziston më, nuk funksionon, është çlemëru dhe unë kam komunikuar me agjencionin kundër korrupsionit, ju kam treguar se ka një vit e gjysmë që ajo firmë nuk funksionon dhe unë nuk jam menaxher në atë firmë. Procedurat në ATK, në Administratën Tatimore të Kosovës, unë s'mund të shpejtoj, unë e kam bërë çlemërimin, i kam lëshuar të gjitha obligimet që janë kërkuar nga unë, që kanë qenë i vlerë diku afër 3000 euro. Dhe unë i kam gjitha dëshminë që e kam shlemru para një viti e gjysë. Agjencia thot se për kundër afateve ligjore të dhëna nga kundër korupcioni, duke përfshirë edhe shkresën para lajmruese, zyrtari i lartë nuk ka ndërmarrë veprimet e nevojshme për t'u larguar nga funksioni i personit të autorizuar në biznesin privat në Agjencinë për Regjistrimin e Bizneseve të Kosovës për të shmangur gjendjen e konfliktit të interesit. Mirpo Zariqi, për të demantuar një të dhënë të tillë, e argumentoi edhe me dokumente që tregojnë kërkesën e tij për ndërprerjen e veprimtarisë biznesore, derisa shton se nuk ia ka frikën as gjykatës, sepse ai me veprimet e tija nuk ka shkel ligjet e Kosovës. Absolutisht, absolutisht jam i gatshëm, bile e kom thonë edhe kështu, sa për informacion të opinionit. Zyrtari i agjencionit antikorrupsion ka thonë se unë duhet të çoj në gjykatë. Thashti për mua që e në hogë, sepse unë procedurat e shtetit suni kry, unë i kry vetëm procedurat e mija, unë të mija t'i kom kry. Agencia ka kërkuar nga institucioni ku Zariqi e ushtron funksionin të filloj procedurat e shkarkimit të ti, ndërka që rastin e ka adresuar për fillim të procedurave kundërvajtëse në gjykatën kompetente.